Kopshi ke medreseja. Ju transmetojmë live reprezaljen e bashkisë. Çfarë reprezalje? Është kopshi fëmijëve. Apo rriten fëmijë, apo japim çekun e bebes, apo japim shportën e bebes. A do shkojnë kopshtë në çerdhe këta? Po delirojmë kopshtë, pra s'mund ta zaptosh. Ku do jetoj unë? Po mirë, sa miratuam 10 programe jetese. Nga kredi e but, ke bonus qiraje 100%, ke asistent sociale, në kopshtë, kopshtë 50 u lirua, po qa ishte gjitha e dram, njësia te do keti kopshtri. U liru dhe u sielci që Saliu me Lulin e bën godin për u sielci. U sielci kompani me fitim, i kësho mërë me qiraje, i këndërtohë godin e tata. Për qa duhet u sielci të rinë në shkollë? Kështu që njësia te të fitoj shkollën ku ishte u sielci, fitoj dhe kopshin ku ishte zaptimi ke medreseja dhe kush është realisht banor aty, ja kanë djerë lezetin. Po, ky është taksirati tituar i Tiranë, ke një opozitë që këtu kemi qenë, këtë bashki. Më thoni cilën shkollë, po ka ndërtu një shkollë të re, iki unë nga kryetar bashki, le të kthehet prap Luli. Po, asë një, 4 vjetë asë i shkollë. 4 vjetë asë i kartë studenti, do japë kartën. Ja ku jemi sot, kemi sot 20.000 student me karta, duke filluar nga tarifat ulta për kinema, e për linja erore, e sigurisht aboneja po e po, do thua shtë janë 200 shërbime, studentët mund duan 1.000. Po 200 me 0 është i diferent shumë e madhe, golavara shumë i madhe. 200 shërbime me 0 që kishin para 4 vjetësh. Kur shkoja Luli ndjej që futi si kaçak për xhiru këto videot, se i kanë thënë tani që nuk është mirë me qenë drejtuesi i këtyre vandalizmave në qytet, tani duhet me ndru imazhin, gjejnë një militant e partijet i kapësh qesën, gjejnë një militant, sikur po kalon rrugën po respekton semaforin. Ky vërtet është qytet me 1 milion veta, po të gjithë njihen. Duket një gjë që është fake edhe që është komplet falso. Kur një kandidat që bëri 0 këtu do bëj sigurisht 0 edhe si kandidat për kryeministër, dhe një gjë që është prej vërteti. Dhe kur ti merr raport të thua në konviktet është fut me dhun kryetari i opozitës. Po çfarë futesh me dhun konvikte para punës? Jo, s'ke drejt. Se po ashtu i bie që çdo lac, çdo rrugaç, çdo trafikant futet dhe të shkojë ke secila dhomë gocash për çefin e vet të futet në për konvikte. Unë kam qenë student në Amerikë, si u fusë këti në konvikte? Unë jam lideri i opozitës, e qa pastaj? Atëre, po kur të vi laci radhës dhe të futet në për konvikte? Do më thë një njëri që s'njef autoritetin dhe shkon zjet me pastruset e konvikte, edhe me recepcionistën e konvikte. Kush është studentu dhe ka qenë në konvikte, e di fare mi që aji regullë është vendosu për truajtur integritetin, sidomos të vajzave në ato konvikte. Dhe pyetja tjetër ishte 4 vjetë, si s'bërë një konvikt, si kemi bërë gjitha, po 22 i kemi bërë. 4 që kanë mbetur, ishte premtim i mbajtur i kancelarës Merkel, kur erdhi dhe takoi kryeministrin Edi Rama dhe i tha, do bëj 4 ke inxhinieria që i ka bërë, KFV-ja, ka dhe 4 tek qyteti studenti. Po të futet bashkia dhe ti bëj, vjen kë figuranti që kishte ke video e KLSH-s dhe thot, a, ke shkel, këto do i bëj KFV-ja, pse bëjmë bashkia, argjon 2 herë lek, pa mërësi se ne i bëjmë me donacionet. Si që na e bënë, vajten i kemi bërë me donacionet, kush janë këta donatorë që bëjnë konviktet. Po mirë më këtu, hipset vrava, spritset vrava. Keq kur si bëjmë konviktet, keq kur i bëjmë. Tani keq kur i bëjmë me para taksa paguzit, keq kur i themi dikujt, po ke marrë një punë bashki, i shko bëj një konvikt, i shko bëj një kopsh, i shko bëj një çerdhe, si të shumë prej jush jeni angazhuar në sponsorizimin, apo të shpive për tërmetin, që një pjesë e madhe juaj ka pasur një prekupim të veçantë. Kështu që për gjitha këto arsye, duke pasur një polici bashkiake me këtë numër dhe që sjell këtë autoritet, besoj që mbulojmë nevojat e qytetit, megjithatë askush mos ta gënjej mendja. Nuk do bëjmë dot uturak për çdo njeri që i shpëton te lana. Nuk do i vëmë dot kosh çdo njeriu që do ta hedhin rrugë. Kjo kërkon dhe ndryshim mentaliteti. Pra do kemi mjaftueshëm trupa që të bëjnë diferencën në terren, edhe sidomos për zonat rurale ku kemi pasur shumë më pak prezencë, ta fuqizojmë prezencën, po në fund ditës kjo është çështje mentaliteti. Dhe kur s'ka mentalitet kryetari opozitës që i rre menja se mund të bëhet kryeministër me zero shanse që ka, imagjino çfarë ndodh me disa tjerë që s'kan as shkollën e tij, as shtëpinë në Hollandë, as shtëpike vilat periferike të Tiranës, as pasurinë e tij, çfarë mentaliteti mund të kenë. Kështu që kjo është betej emancipuese. Nga lideri i mavrive në opozitë deri tek ati që i shpëton ke lana, që nuk e bëjmë dot vetëm me polici, por do duhet që të punojmë me mentalitetin. Erdha sot nga Rogozhina me Aldrinin. Kam ndejt ke Shqiponia vetëm gjysmë minutë. E dini që është duku trafiku në Tiranë? KÇK-ja. Të gjithë lacat që vetëm bënin gjiro kot me makinat shtrenda që t'i shkonin në për Tiranë, vetëm nga KÇK-ja ra trafiku në Tiranë. Jam i sigur që kryeministri nisi këtë iniciativa se kështë e mendu këtë efekt anësor. Po efekt anësor i KÇK-së është ra trafiku në Tiranë. Që provonë atë që kam thëmë për kohë është që ne nuk kemi një trafik që justifikon një qytet sa veta e jemi në 1 milion.
Nëse Londra me 12 milion, New York me 14 milion, Tokyo me 20 milion, nuk kanë probleme të tilla, do thotë që një pjesë e madhe trafiku në Tiranë është kot, gjiro kot që të shofin makinë e re. Sa doli KÇK-ja që të kap dhe të pyet, "Të kujt e ke makinën, ma tregoj çik faturën?" Shkun gjithë ta cubët dhe gjithë lacat në përvrimat e miut dhe ra trafiku në Tiranë. Është këtu problemi. Nuk ka të bëj fare me rrugët. Ka bërë Houstoni autostrada 16 korsi një anë, 16 anë tjetër. Ka bërë LA 16 një anë, 16 anë tjetër. Vdish Kobe Bryant, sepse dhe me 16 autostrada duhet shkoje me helikopterë, se nuk zhbllokohet. Është legjendë urbane që po ndërtove më shumë rrugë, ka më pak trafik. Është legjendë, është mund të duket logjike për një që është profan, por kush është urbanist e di fare mirë. Është legjendë urbane se rrugët më të mëdha ftojnë më shumë makina të vinë. Kurse rrugët më të ngushta, siç po e bëjnë gjithë qytetet europiane, i thon makinave vetëm nëse ke absolutisht nevojshme dhe distanca është e tillë që s'bëhet dot me një mënyrë tjetër, do marrësh makinën. Po në të kundërt, nuk është zgjidhje zgjerimi i rrugëve. Dhe KÇK-ja doli që ishte KÇK-ja, jo, Astirin do e bëjon, tash që e nisa. Një unaz çlirimi presioni i dashur, një unaz çlirimi presioni, ato që quhet Beltway, Ring Road e kanë të gjitha qytetet. Po flas që jo çdo gjë mund të bëhet rrugë, se ndryshe do jetojmë nëpër rrugë dhe nëpër parkingje, do kemi ndërtesë, do kemi më bashki, do jetojmë vetëm nëpër parkingje dhe makina. Kështu që faleminderit KÇK-s kemi edhe më pak trafik në Tiranë nga gjithë lacat që dalin më si trima në makinë me 5 km/h që ti shohësh gjithë Tiranën.